Një njeri nga pogradeci, cili vuan dënim në një burg të shkupit në Maqedoninë e Veriut, përmes një video mesazhi, ka denoncuar gjendjen skandaloze të kushteve në të cilat ata vuajnë dënimin. Iriu me iniciale IP, i dënuar me 6 vjet burg për trafikim lëndësh narkotike, shprehet se ata vuajnë dënim në kushte të vështira, pa i gjendë ushqim. Edhe ai pak ushqim që u jepet është i ndenjur dhe i prishur. Ai shkon më tej kur thot se edhe me familjarët e tyre nuk mund të flasin në telefon, pasi në burg nuk ka kabina telefonike dhe detyrohen të blejnë impulse deri në 1000 euro që të flasin me familjen. Në mbyllje të videos së gjatë, Iriu kërkon ndërhyrje nga shteti shqiptar për problemet që kanë. Të gjithë ne shqiptarët që jemi këtu, thot ai, jemi të vetëdijshëm për veprat që kemi kryer. Për kushtet në të cilat vuajmë dënimin nuk janë as pak normale, duke u trajtuar si kafsh vetëm sepse jemi shqiptar të Shqipërisë apo Kosovës. Ligji e përmban që i dënuarit të ketë komunikim me familjen, me familjarët e tyre, por për fat të keq këtu nuk ka telefon as burgu që mund të kontaktosh me familjen nëse janë gjallë apo kanë vdekur, por jemi të detyruar të blejmë ndoshta me lek borx. Ne do e mos një telefon për të pas kontakt me familjen. 500-600 euro, 1000 euro, të cilat nuk i kemi. Edhe pika më kryesore është se nuk na japin bukën në ushqimin e gojës, që në ato kohë nuk na japin, edhe pse shteti jonë ndoshta paguan për neve. Ka plot shokë dhe lejzër tane që vuajnë nga sëmundje, të cilët nuk mund të trajtohen dot, sepse nuk ka doktor. Ambasada, kushdo, kryeministri, kushdo, të marrin masa për neve, për të drejta tona që na mohohen. Po na shkelin në këmbë këta, shumë maltretime. Dhe është një vend shumë i pasigurt. Në një sektor ndodhemi 70 vetë, 70 vet, 24 orë me dy të abra dhe shiko që farë kemi këtu. Kemi çekana, kemi që në çdo moment mund ty dikush në dhomë, mund të të vrasi, sepse ka që të shmendur, ka që pi napa, ka loj loj njeri ju. Mund të të vrasi ose mund të vesh ti të vrasësh diken. Në këtë burg janë rreth 60 shqiptarë nga Shqipëria e Kosova, krahas të burgosurve të tjerë.